erdhi. Ome! Ome Ka dalmi mos ta bërtit shumë se po na qan ai për mi stop të s'kena ujë me t'lami. Ec me gjigje mo, mos më bëj dër dër mu. Po ec këtu, se ta thirra atë robin tim ta sheshoj fare servisin. Dagu, E. ti je marmit femën apo marmit moshkull? A? Dago, jam marmit femën. Ene me patent, Dago. Me patent dukesh, Dagu, po qa paska heq ai që të paska dhon patentën, mi zogu? Mos ja qaj hallin hiq, Dago, se ai që më ka dhonë patentën është robi im. Ene do iki masanej për drek me te n'Durrës. More vesh, hec, shife më boj çik këtë shpejt se s'kom nerva më marrë me ty gjithë ditën këtu. Ka ku gjithë. Dagu, me këtë kasetofonin të ikësh n'Durrës ti me gjithë atë robin tate? A? O kokuq, o kokuq, këtë kasetofonin e kom me boj çik tongollik në për Tiron me blej nej paket cigare në i gjo. Sa i robi im e ka seria funit, Dago, ene po të erdhi këtu të bë delete pa kompjuter ai masanej. Hehe. Jam i Dagu se O, me. kisha për keq, ma, nuk e kisha, më vjen keq, unë bona kompliment, po se kuptove, a kupto, thash. A, shumë bone, a? Gjithë kjo gocë, a kupto, me këtë sjellje, a kupto. Avash mër ti avash, se jom 16 vjeç unë më, e, jo me madhe. Qa thu ti me Po pra, se na bone plak fare na bone. Ej, zoti. 16 vjeqe. Po pra. Imagjino kur të bëhesh 26 që ke ti bo karrotresi ti, Dagu. Avash me kokuq, avash se femna 25 vjeç është jashtë mode, është e mërdhifme komplet. Qa thu ti me? E në këtë dike, Dagu? Po me, kam një gjuhë dyrdyli kur i thot asaj bibës që kom shpi gjithë ditën. O, nruje, ti ke mërdhif që 25 vjeç e mi. Qa thot kjo më la? Qa thot Budalla kjo jo. më la? E. Jente, e pse, ke kopshi zoologjike e rrit, Dagu? Qa e to dyrdyla këto biba që më thonë ti mu këtu me? A? Se po ma heq baterin fare, Dagu, e në s'jom të majtë shumë. A roba, kujdes, kujdes. Për mau i qik, për mau. Jo në ato të shpis time pra, plaka me plakun. Ik me budallaqe, pse paske ne baba, qa vit prodhimi e ke plakun me? A? Ti gjo unë me, prit i boj telefon, pyte. Ua, Dyrdyli. ua, O, Busho, foli qik ti. Alo, Alo, dyrdylo. O me. Po, unë jam. E, Si e keni hallin, mos i ka ndodhur gjë vajzës? Jam më la, qa vaj, a pse baba vjetje, e Dagu, kur e paske bo këtë që kanë këput frenat e dorës më duket. A? O Dagu, a ta themi gja gjëze? Po. O një kuq një verdh, qa ngjyre, o qa vit prodhimi o ky i ziu me? O me. Qa vit e ke me? Ja të pyes gruan se ajo di qa klase shko vete vajza. Nikita, ku po shkon ti? Alo, fabrika këtu, me fabrikën jam të fole? O, biba ima jo me. Një gjo, o fabrike e ke prodhim skart o këtë që kom këtu, a? Po si duket kur të paska shkel dyrdylit që kanë këput amortizatorët, Dagu. Ja këti atë. A gjove mi paske harru me i Dëgjova, montu mo, të ti dëgjova, po qekët, e. I thash, mo, i thash burrit, bli mo gocës një motor më të madh, se është më i sigurt. Jo ky, jo ky. Pa pra, te po them në unë, do kesh harru me i montu da ti qekët, Dagu, s'ka si vit në kokë. Dëgjo ti, mos më fol mua ashtu maskara, qelpsir, ndërsir. Qa do me vajzën time ti? Na fal, Qelpsir. e, Dagu, i kera gabim, motra. Mos e myll, më la. Po ti mi burgun e grave më thej mue? Qa është ky, më la? Prit pra mos e myll, se s'morën vesh asë gjo që të bëhet me motorin. O ma! E çka- Bjere pra i qika të dyrdylin se do me pyt për vitin e prodhimit motorit ky. Ha më foli qik dyrdylit. Ko kuq. Alo, zoti dyrdyl. Qa O ka me? Ko kuqi këtu. Desha me di qa viti prodhimi o ky motori, më la, ky kasetofoni, kjo mota. Motori është i vitit 2011, seria 4 me bateri. O me. Si urdhën, po, kur e ke blej Dagu, kishe ble dhe në japonez, se unë ku ta gjej 2012-ën tash ta rregulloj. Bjere, më bjere. O, Busho! He moj, ha? Nuk vi sot në shtëpi, unë se kom i çik punë, do iki me këto të klasës deri në Durrës, se kemi me pa një ekspozit atje, ekskursion. Hajde, Shumë mirë, ciao. shumë mirë. Dagu, He. ekspoziti themi kur iki me kolovarin currila, e? E? Pa ika Dagu, ma ik, ik se ti je i dal mode komplet më burr, je demode. Ça t'i bëj kur kom bëj me kalamujt prap Dagu, as i llampë nuk nizet ke kroskoti, të betohem po. Pa shimër me këtë model flokësh ti ke nevojë për ristartim nga fillimi mër daj. Dagu, mos më shif kallamarina, motorin e kom tri fringo. Po ça motori me, ti e bo për t'ik n'azil pleq mër burrë. Daku, ç'po ma drejto kaçurrelin ti mu e di ça do të bëja për. O me, kujto se të kom fryke? Mos ma drejto kaçurrelin se për zotin do të hypi në krik. O me, o. Do të nëri krik e do të lej varë deri sa të shuhen dritat e gjata, Dagu, more vesh apo jo. Ça t'i bëj që s'të kom gocën teme, malla, ça t'i bëj? Po priti minut më burrë, po ça të bëj unë që s'kom babën tem se ta kisha kafshu veshin tash i more vesh? E, mi klloçke, mi klloçke, ti më kishe, e, do më kishe kafshu veshin, po, po unë ta kisha qa sebratorin, të kisha pas fëmijën tim me. A, me. E kupto, tashi, tashi mu i qafe, A, me s'du. vi, vi dërdylit mori motorin, Ha, s'du. Po i pa se do ta qaj sebratorin, po them, mos më bëj të bëj servisin pis me lot, po ik tashi, ik po them, ça janë këto më Allah, që po i djegë me la mos. Po, prito, prito, prito.